Mirditorët nuk kanë zgjedhur sallat e zymta të konferencave të shtypit për të promovuar asetet turistike të kësaj treve. Improvizimi i dasmës mirditore sipas dokeve të kësaj zone është përdorur nga drejtuesit vendorë për të njohur turistët, vendas të huaj me traditat, vlerat historike, gastronomike dhe bukuritë natyrore të kësaj krahine. Për të realizuar dasmën mirditore sipas zakoneve të vjetra, këtë herë u zgjodh një kull 300 vjeçare në fshatin Përlat, teksa në këtë veprimtari u zhvillua me kujdes i gjithë ritmi i hershëm i dasmës së krahinës, që nga marrja e nuses e gërshetuar me këngë dhe valle të traditës e deri te kulinaria e shërbyer në natyrë. Kure bashkjaku Ndrec Dedaj gjatë fjales të ti evidentoi se Mirdita ka shumë për të zbuluar për të gjitha ta që zgjedhin ta vizitojnë. Turizmi Mirdita ka dhe nga për turizm spontan në turizm të organizuar dhe kjo ditë të shënoje zhvillime e turizmi të organizuar Mirdita dhe po bëjmë sa mundemi për të përmirësuar në fizitim ka strukturën. Kemi shumë punë për të bërë për të aktuar shtije turistike. Ndërkohë, në një linjë me kure bashkjakun ishte dhe drejtori i Palatit të Kulturës, Gjergj Marku. Të mrekulluar nga ajo çfarë pa në Mirditë, vizitorës vendas dhe të huaj u shprehen se do të rikthehen sërish në Mirditë dhe do ua sugjerojnë të njohurve të tyre. Ta që kanë 10 ditë sot paketë turistike në për Shqipëri, do shkojnë në Kosovë. Sot ky grup ka kërkuar që të përfshihet edhe dasma turistike e Mirditës. Dhe ne pikërisht këtë po bëjmë për të huajt. Duhet vizituar sepse ka destinacione të shumta turistike, ka folklor të pasur, ka gastronomi të jashtëzakonshme. Ndërkohë, Mirdita është një thesari i çmuar edhe për të apasionuarit pas turizmit historik.